Alors George hier John. Qui tu sais Haide, are zona fondă de șca istorie. Apoi când se bază în bete. Ea ce tot ce ați să-și porăți? Ani. Păi mi-aș păzdeva ce trebuie mai. Asta în bete acolo, când dai luftă, me te të vete se ne on të manek, cu minus la mund, ca mod din bete. Kajt vete te ka tu, e rkot të bun atë. Për i bërë që ako të rëdilë që se ka ndohë kërë kur të jo shko me të jeshe kumëtore të tori ka posë. Dhe i ka që nuk tonë ata. Me të në letë e sene, asë në betë a orë ku të orë, të ku të rëzeqës. Me në më të shabori dhe me më shtarë bërë këto. E a zemin e ka zdojë të unë të vetë e a ndohë i pushën nga të vetë. Me shtarë bërë këto e shërë kërë këshpiri që si dy durë të misë. Ma merë ke mene, babdyri ka të dheke që kon fjetë. Ramadan Shaboni që, Ramadan bre, tha, bukërëron një omë, tha. Kom gjonë shumë, kom gjenë shumë, 30 antarë familje jemi. A më të lira me nëjtë këtu. Pak u kujtu, tha. Jo, tha, ma së të lirë. Tha se Serbia parë, kër i ka dhekë drenisën, Ndrek të i mirë të anej. Ndrek e këtë nuk i ka djek. Se shteti bon kofin në për nëj uj, në për nëj gjotë kërësore, në për nëj bjeshk. Mi tërë bërë këtore, kër i ka do, a që u komë, më të me në qafë hokë, Ramadan të hajë në qafë i pasë. Ta se ku nja ka hongër bukë, në boni me dorë për jazën betës që kërë. Se parë njësën të katë sahote, ja ku po fëtu, Gjau për gullëm. Po kahina unë është poshë, që kam pasë një keshe, e shkatë mundë është me dhjetë, dhjetë. Bili rëpështë, e atorë babdyshë i ka rëzë dy kjerë, i mërësa i babdyshë i me, të një me, ako e tërë në tësë të ka tërë kjerë, edhe njësë për të nga bilë në maradijë në shkurë. Dine në sitë e shku për bojë. Në ma shumë, të kur të rëvronë, pak e ndonë të ljohë, edhe shku në, Në traka bilë marë shumë në maradi. Që pjevën i ka nejë mërë dhe ata. Ja ndonë të një vodhe. Po ja ndonë një vodhe, ka thonë, a të beta të nga sakon, a të vëndë të orë ti nga s'ka posë, pëse me po vetën ka qëti, e që me të nga nekë masalena, a të këthejmë, e në shkojmë janë kësynë, janë orë atyre. Edhe, babdyri të të kash, ka ka mund me dhirë me qitë nohë, sa kon, që atë një një jove, pak për të jove, ka qitë material në theke në nohë atë nga. Ne i karkodhë aty, dy e morë shumë në pjatë, katër kosha me kandamës atëre, e babdyri ka qitë në dy veç atomë në qatë, e kanë pi, shkitë janë një kapitik, kjo atorë kapitik të ramën a vitët, Ta midi të të vazis aty, e ka vizi ka i ka thirë dhe ka i hinë kërë botë të thia. E adonë janë hinë malë, malë të arnitë të s'ka në jetën. E që përë një të rikë kanë bëhë, ku janë bëhë batore, kejtë, se nuk i ka bërë rrështë një bëhë, për jo, ka bërë të njërë të një aty, që përë janë bëhë batore. Ta torë, kanë pështu vizni, kanë syda, aja shkurën për të rëvërë, për bashkër i kanë qitë të rëvërë në të pësojnë i bombatorë, aja kam rrujnë që aty dhe aja bombatorë me të rëvërë. Nisë të tjetë jenë të bombatorë atë të rëvërë. Dhe i bubë të vitë aja bombatorë. E, aksionit që e katona më të shabonit për mujet bjeshkës, zatrisit i ka bombatorë, E, ndrëneu të ati, atë të që bësë rohërë të që shku kanë fjetër, ka mësë, janë ko të irunë me të orë Shqipni dhe janë të orë Shqipni. Shqipni janë të orë, te që të unë ma të të për të nëmë. Ani Boshare. Ani Boshare. Po? E, këtë minumë që i tha, më erë në të Mustafirë. Më dhajë drisi i Maralisë, edhe që është bërë aktori. Ma zdojnë këtë ahitë një shtëriu qatë në veti. Qa qëfar të qatë, sa që kërë bo sa bahë,
Jak si spinë së situacione, ne si që t'i këve. Të në mëndës që e kolla e zjarë me nga zak, e që me stilë kofë. Jo, të më vishë një të parë, një moment. Mëllaj të rizë e zakë mojë. Njeri me, që? Ajë të la më orë. Vajdo. Rizë ta kum njeli metën, i ta këtë barektorë të tina. Kuru kësi sa, ajtë barektorë të inë nërgu, të ja, atë inë nërgu. Se, unë jëmë. Ta me inë nërgu, të dhe musë në qëtër qësë. Ata të vërdojës të tërë. Janë ko karabinet të italijës. E në qatë fundin e kohës italija 13 vjetë, i ka je kushtërin kredis vishë me qëta karabinet të kamë, të përdojë që dhe i kajë. Ka mojtë 13 vjetë që tërët kanë mojtë zi. Kur që ka prinë zi, fisi ka posë me vjerë. Një djojë, një qaba, një dhenë, ka menu që popër zi e sesa me skute, shtirim në kohë. Edhe ka parasit grunë me amëruni shukë me vijat kuqe edhe me pjesë. Ka ljarëgu qabatë të, filonë e ka prisë. Edhe janë të ku fisë e kanë morë, kanë tira të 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 për një marri që e për një njerën fisë. E të në shumë qenë atë, e të të kanë njërë për të në hajtë kërë të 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 të. Ju ma tha po ju papitori që më butonë, e tatë, e tatë që më sëtonë që më tatë. Në një të më dhe për të më svisë, da dolin vetë, da unë e pa, këtë. Butonë të më svisë, të më svisë ka një, da Roma, për të bërë që më të orë zi, tha nuk o ngorë shtetë. Da po për zi, zesa më shku të shtirim nuk o. Ani, dhe po, që ta është dhjënë, ta përporë këmë i thonë vitë këdoni, ta përësër poshë. Njën nga atë, ta ta njënë të apinë shëmë, këtë botë 12 ditën pjovën, ka njënë vishët që pëtorë më shkje pëllojmi, që në gjysë ditës, këtë botë gjysë atë ditë më rojnë në pastanica, edhe mi qëfarohë skrejtë, e me morë sëndimin vetë. E morë sëndimin vetë. Dhe që atë herë, tha, Gjamuri bezën e ka posë në dojë, për që ka mënua e gjori pa përzi e zezën me të kutë, shlirim nuk kohë. Për që ata të që ka po bezën e kutë, e si pojën e zezë. Lesarë më lojë ako që të plakë se unë që atë e poshtë, ako? Dhe ka dre, dhe. Unë e di ku jenë në bojë vërë të përdu, që edhe atërë pas ka posë stacion, qiptarëve në bojë. Më në falëndesë.